Alors, bonjour les élèves. Aujourd'hui, on a une séance de français et on va répondre aux questions autour du texte Ville du futur à la page 84 et aussi on va prendre le lexique, les bâtiments d'une ville. Atëherë, nxënës, sot kemi një orë frëngjisht dhe do të vazhdojmë me ushtrimet në lidhje me tekstin, pra do t'i përgjigjemi pyetjeve rreth tekstit dhe më pas do të marrim edhe leksikun në lidhje me ndërtesat e një qyteti, ndërtesat që ndodhen në një qytet. Fillojmë pa humbur kohë me pyetjen e parë, e cila është: sais-tu quelle est la particularité de la ville de Venise? Connais-tu d'autres villes de ce genre? A njihni juve cila është veçantia pra e qytetit të Venecias dhe a njihni qytetet të tjera me këtë veçanti pra. Siç e dini, Venise est une ville avec des canaux. Venecia është një qytet me kanale ujore pra. Dhe si Venecia kemi gjithashtu dhe qytetet Amsterdam, Bruges dhe Strasbourg. Si vous voulez, vous pouvez regarder les images de ces villes dans l'internet. On passe à la deuxième question. L'île de texte trouve dans ces listes un titre pour chaque texte et justifie tes choix. Atëherë, lexoni këto dy tekste, besoj se të gjithë i keni lexuar dhe thotë gjeni për secilën nga këto tekste nga një titull tek lista e mëposhtme. Kemi un avenir très chaud, un avenir écologique, un avenir technologique, un avenir dans les étoiles. Një ardhme shumë e nxehtë, e ngrohtë, pra një ardhme ekologjike, një ardhme teknologjike dhe një ardhme në yje. Atëherë, për pjesën e parë, siç e keni parë, pasi e keni lexuar pra, titulli do ishte Un avenir très chaud, një ardhme shumë e ngrohtë, sepse kemi në tekst fjalit La chaleur a déjà repris de sa vigueur et le niveau de la mer est très haut. Ngrohtësia ka filluar tashmë shumë herët dhe niveli i ujit është shumë i lartë. Ndërsa për sa i përket tekstit të dytë, përgjigjja pra titulli do të ishte Un avenir teknologjik, një ardhme teknologjike, sepse në tekst gjejmë fjalët piksel, teknologji, ekran, klik. Piksel është një lloj materiali me të cilin përbëhen ekrane teknologjike. Kemi un ekran, ekranin, kemi un klik, një klik, pra mjafton të klikosh dhe të hapen faqet, dhe teknologji, teknologjia. On passe à l'exercice 3. Trouve le point commun entre Venise et Saint-Port. Gjeni pikat e përbashkëta midis Venecias dhe Saint-Port, qytetit të personazhit ton pra. Atëherë, les rues noyées qui évoquent une Venise sinistre, rrugët e përmbytura të cilat të kujtojnë një Venecia të keqe, të shëmtuar pra, është sinonim me fjalën les rues pleines d'eau, rrugët plot me ujë. Aussi on a l'exercice 4, est-ce que la mer recouvre tous les bâtiments? Justifie ta réponse avec des éléments du texte. A i ka mbuluar deti të gjitha ndërtesat dhe thot justifikoni përgjigjen tuaj duke gjetur elementet në tekst. Atëherë, pasi ta lexoni tekstin e parë, do të gjeni në tekst shprehjet. Des bâtiments sont encore visibles, disa ndërtesa janë akoma të dukshme, siç ishte bashkia, kisha, dhe i keni fjalit les habitations individuelles émergent à pleine tandis que la mairie, l'église demeurent bien visibles. Et 5 étages de la cité de Bled se dressent hors de l'eau. Pra, fjalit që ishin në tekst janë ndërtesat janë të zhytura plotësisht në ujë, ndërkohë që bashkia, kisha janë akoma të dukshme. Dhe gjithashtu kemi fjalin tjetër tek rreshti 13-14, 5 étages de la cité de Bled se dressent hors de l'eau. 5 katet e lagjes Bleat ose e ndërtesës Bleat gjenden akoma përmbi ujë. Tek ushtrimi numër 5, kemi quel moyen de transport doit utiliser Emile pour visiter Saint-Port? Cili mjet transporti
do të përdori Emil për të vizituar Saint-Port. Atëherë, siç e shikoni në tekst, kemi një qytet të përmbytur dhe mjeti i transportit që do të na shërbente do të ishte në kanoe. C-ja pra, pasi me këto tjerat nuk mund të udhëtojnë në një qytet të përmbytur. Relève tous les sentiments qu'éprouve Emile en visitant sa ville sous l'eau. Gjeni të gjitha ndjesit që ka Emile duke vizituar qytetin e tij në ujë. Atëherë, les sentiments sont impressionuar, effroi, i friksuar dhe fasciné, i mahnitur. Tek ushtrimi nëmër 7 kemi, atëherë, 7, 8 dhe 9 lidhen me tekstin B, me pjesën e dytë të mësimit. Dhe kemi, di quel moyen de transport utilise Emile pour visiter Saint-Port cette fois. Thoni cilin mjet transporti përdor Emile për të vizituar qytetin kësaj radhe. Pra, jemi në figurën tjetër dhe tek teksti kemi tout en pédalant, duke i dhënë biçikletës. Pra, mjeti i transportit është un vélo, një biçikletë. Tek ushtrimi nëmër 8, à quoi servent les façades des immeubles? Choisis la ou les bonnes réponses. Për çfarë na shërbejnë fasadat e qytetit? Zgjidhni përgjigjen e saktë, thot një ose disa. Pra janë disa përgjigje. Në këtë pjesë kemi përgjigjen A, C, D dhe E. A donner à la façade le style choisi par les habitants, për t'i dhënë fasadës stilin e zgjedhur nga banorët. A montrer des publicités, për të treguar publicitete. A donner l'impression de changer de pays, për t'i dhënë përshtypjen sikur po ndryshojmë qytetin. Dhe a lancer des avis de recherche, për të nxjerrë lajmërime, pra për njerëzit e kërkuar. Dhe tek 9, tek ushtrimi nëmër 9 kemi pourquoi le corps d'Emile se couvre-t-il de suie à la fin? Choisis une réponse et justifie-la. Përse trupi i Emilis mbulohet me djers? Zgjidhni përgjigjen dhe justifikojeni atë. Atëherë, përgjigja saktë është B-ja, paske Emil sepse Emil ka frikë, pasi në fund të tekstit thotë je suis recherché, jam i kërkuar. Pra, kërkohet nga policia si një banor i ri. Zgjidhni këto ushtrime dhe më pas do të shikojmë ushtrimin nëmër 11.